Ambasadori i Bashkimit Evropian dhe ai i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Sai Vohorov dhe Jess Bailey, nesër pasdite do të bëjnë të ditur vlerësimin e faktorit ndërkombëtar, nëse vendi ka arritur të përmbush kushtet për zgjedhjet të parakoshme më 24 prill. Jo zyrtarisht mësohet se euroambasadori Sai Vohorov ndodhet në Bruksel për të konkretizuar raportin i cili nesër do të kumtohet përmes një njoftimi për shtyp. Nga zyra e Bashkimit Evropian nuk kanë informacion nëse raportin do të mund ta prezantojnë ndonjë person tjetër. Nga ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka njoftuar se raporti deri nesër duhet të prezantohet. Dy ditë më parë, ambasadorët Vohorov dhe Bailey ishin në takime intensive me Komisionin Shtetëror Zgjedhor, nga ku paralajmëruan se do të bëhet finalizimi i raportit me vlerësime të tyre. Sipas ambasadorëve, tre pikat kyçe në të cilat do të bazohet vlerësimi janë Komisioni Shtetëror Zgjedhor dhe listat zgjedhore, ekipimi i KSZ-s dhe pastrimi i listës zgjedhore. Çështja e dytë janë mediat, raportimi i balancuar i mediave dhe marrëveshje e katër partive. Dhe çështja e tretë, ndarje shtetit nga partia, presioni dhe ndërhyrja. Ambasadorët gjatë ditëve të kaluara nuk kanë komentuar nëse raporti do të jetë pozitiv apo negativ, ndërkohë që thanë se si do të veprohet pas raportit, do të varet nga partitë politike në vend.